Të nderuar miq të Odës së Miqve, mi mbrëma dhe mirë se u gjejm në vatrat tuaja familjare. Ky është emisioni i parë për sezonin e ri 2015 dhe shpresojmë që ashtu si emisionet e tjera, ato të cilat kemi lënë pas në vitin që sapo shkoi, të vim dhe të jemi me ju sa më ngrohtësisht, me mesazhe sa më paqëtuese, sa më pozitive, sa më përmirësuese për jetën tonë, nëpërmjet temave që trajtojmë, nëpërmjet njerëzve që ftojmë këtu, me të cilët bisedojmë, çajmalle, diskutojmë, kritikojmë ndonjëherë, por gjithmonë me qëllimin e mirë që realitetin ku ne jetojmë çdo ditë ta përmirësojmë sa më tepër. Ka nisur ky vit i ri me një ngjarje që sa është lokale, është aq dhe universale, sepse siç e dimë, bota sot është një fshat i vogël. Ditë më parë në Francë ndodhi një ngjarje dhimbshme. Dy persona të etiketuar si terrorist vranë disa njerëz. U tha në emrin e fesë, shumë thanë jo në emrin e fesë. Diskutimet vazhdojnë, reagimet vazhdojnë të jenë të shumta. Bëhet fjalë për dy domene, për domenin e gazetarisë, të shprehurit, të fjalës lirë, të shprehurit të objeksioneve të caktuara mbi çështje të caktuara dhe njëkohësisht të domenit tjetër të ndjeshmërisë ose të mospërballimit të një kritike, siç është në rastin konkret. Kur themi që është sa lokale aq universale, duhet kemi parasysh që ja, në realitetin tonë të përditshëm, ne jemi gazetarë, ky është një televizion, ndërkohë që struktura sociale i përmban të gjitha kategoritë njerëzore, ato që besojnë dhe ato që nuk besojnë, ata që duan të shprehen, por ato që nuk preferojnë të shprehen, ato që në një farë mënyre kanë parimet e tyre dhe ato të cilët nuk i besojnë këta parime. Megjithatë, realiteti e kërkon të domosdoshëm bashkëtesën midis të kundërtave ose më saktë midis të ndryshmeve. Ne do diskutojmë pikërisht sot në Odën e Miqve mbi këtë realitet që është pra dhe realitet i uni përditshëm, sa do që mund të merë shkasë nga një ngjarje që ndodhur diku lartë. Dhe për këtë, unë kam të ftuar myftiun e Gjirokastrës, zotin Ledjan Cikalleshi. Të falenderoj që u përgjigje ftesës për qenë këtu në studio. Në planet e mia si gazetar, si moderator i emisionit Oda e Miqve, unë ju kisha juve, por dhe drejtues të tjerë fetar, këtu, jo vetëm për këtë shkak, po dhe natyrshmërisht për të diskutuar mbi dimensionin e besimit në jetën njerëzore, sidomos në jetën e këtij komuniteti. Por ndodhi kjo ngjarje dhe ndryshoi pak planin. Megjithatë, unë shpresoj t'ju kem edhe herë të tjera nëse do jeni sërish në Gjirokastër, edhe ashtu si ju dhe drejtues të tjerë të komuniteteve fetare për diskutuar pikërisht mbi ato që janë gjërat e zakonshme të jetës sonë, principet, morali, idet, parimet, por me që ndodhi kjo ngjarje. U potencua një debat që vazhdon prej shekuish, por dhe i forcuar vitet e fundit midis asaj se sa është vetë parimet e besimit se janë prezente në një ngjarje të tillë. Ka kuptime dhe keq kuptime. Sot ne kemi dëgjuar vetë kryeministrin e vendit, i cili është futur faktikisht thellë në historinë e besimit islam, ku ka marrë një precedent dhe e ka vendosur në kontekstin e ditëve të sotme. Pyetja e parë që desha t'ju bëj. Referuar parimeve të besimit islam, ajo vrasje është e pranueshme, është e justifikueshme? Bismillahirrahmanirrahim. Emi ju falenderoj shumë për ftesën, sidomos në këto ditë të vështira që po kalon mbar globi, po themi të vështira, nga se opinioni botror është ndikuar goxha, janë të irrituar goxha nga ajo që ndodhi. Sepse ajo që ndodhi është e prapranueshme. Nuk ka justifikim parim fetar, moral, ligjor që të ta justifikojë atë çfarë ndodhi në Francë. Ishte një akt terrorist, ishte një akt i pastër terrorist. Pavarësisht se u bën në emër të Islamit, nuk ka asë një loj lidhje me islamin. Të gjithë muslimanët, kudo që ishin, shprejnë indjatët e tyre, u solidarizuan bashkë me opinionin botëror, vetë komunitetet fetare, dhe më thonë, edhe e që përfajsoj
un në Shqipëri, domethënë, Komiteti Musliman ishte i pranishëm bashkë me kryeministrin në Francë për të solidarizuar njerëzit me atë që ndodhi. Pra ajo që ndodhi nuk mund të pranohet. Dhe me ato që u vranë ishin edhe musliman. Po, a ka një domethënie, thë faktikisht duket sikur ka një domethënie të madhe fakti që mes viktimave janë dhe vetë besimtarët, ndërkohë që po potencohet fort orë pasore në media, fakti i një heroi, një punojës i supermarketi, i cili ka shpëtuar disa pengje po i besimit. Po. Islam, është e vërtet? Është e vërtet. Dhe mund të konsiderohet si shumë domethënës. Ajo që ndoqëm në media, bashkarisht, ishte e pare, dhe më thonë, disa njerëz që hynë, brand disa gazetarë, bën një akt terrorist. Dhe njërë nga të vrarët ishte një roje që ruan të këta, për që ishte musliman. Nga anë tjetër, të më thënë, një punojës në një supermarket që shpëtoj disa njërës, të më thënë, disa njërës pafajshëm, disa qytetarë të Francës, dhe po ashtu u arratis për të shpëtuar këtyre njërësve që në emër të besimit ngritën dhe donin të vristin njërës. Dhe ai që duhet të themi, të më thënë, ose ja pranojmë të gjithë, terrorizmi nuk ka fe. Terrorizmi nuk i përket një fe, një besimi. Pavarësisht në emër të cilit do besimi që bëhet, domthonë asnjë besim nuk e pranon. Edhe nëse bëhet në emër të Islamit, nuk është asnjë në emër të Islamit. Edhe nëse bëhet në emër të Krishterimit, po përse i mbetet terrorizëm, nuk mbetet terrorizëm i Krishterimit ose terrorizëm i krishterë. Nëse e bën një budist, përsëri mbetet terrorizëm, nuk quhet terrorizëm budist. Ne kemi shembullin, domethënë, sa që para disa viteve që njëri, domethënë, në emër të parimeve të krishterimit, doli edhe vrau 80 veta. Dhe askush, domethënë, as nga muslimanët nuk e quajti njëri një akt terrorizëm të krishterimit. Po ashtu edhe këto njerëz, sado që dalin me parime fetare, sado që thonë dalin ne po e bëjmë për të mbrojtur figurën e profetit. Absolutisht nuk ka lidhje me parimet fetare që ne që ne mundohemi të jetojmë në jetën tonë. Ashtu si unë mund të gaboj, po gaboj në emrin tim individual dhe nuk mund t'ja lek të njohë gjithë gazetarisë si një profesion shumë i nderuar. Dhe nuk janë të paktët, dhe kjo është logjikë e thjeshtë, nuk janë të paktët njerëz në profesione të ndryshme të cilët gabojnë, por që ky gabim duhet mbetet në suaza individuale. Dhe këtë njollë që mund të ketë njeriu individualisht nuk mund ta marrë i gjithë profesioni ose i gjithë fusha, fusha tjetër ku ai bën pjesë. Absolutisht. Kjo është e vërtetë. Pra, edhe në sfondin fetar, domethënë ne si musliman besojmë që çdo lloj gabim që të bëjë njeriu është individual. Pra nuk mund të akuzohet qoftë prindi i tij, qoftë dikush tjetër nën emrin ati krimi që është bërë. Pra krimi është individual. Dhe po ashtu do të shkuar personi që ka bërë. Në parimet tona fetare, pra nuk ka bazë vrasja e një personi, e një njeriu. Çfarë do lloj gjëje që të ketë bërë? Nëse është për të dënuar, është shteti që merret e gjykon, pastaj jep masën e dënimit. Asnjëherë në historinë islame, pra kur ti referohemi parimeve fetare, nuk ka bazë që një person, çfarë do lloj gjëje që të ketë bërë, të dalit të ngrihet dikush edhe individualisht të japi dënimin për këtë gjë. Çfarë do lloj gjëje që të ketë bërë? Qoftë edhe vrasje, qoftë edhe krimin më të madh, domethënë gjykohet nga një shtet, nga një vend, nëse do merret masë disiplinore. Bazë ligjeve që ka po. Bazë ligjeve, absolutisht, bazë ligjeve. Ekzistojnë procese gjyqësore, pra ju mund mendoni që ose parothoni ose nën kuptoni këtë, që nëse një grup i caktuar njerëzish, qoftë nëse një komunitet ka pakënaqësi ndaj dikujt, qoftë edhe një redaksie, gazete në bazë të ligjeve të ati vendi, ku bën pjesë, atëherë mund të zhvillohet një proces gjyqësor, mund të hidhet në gjyq, Patjetër. Dhe gjatë gjithë historisë njerëzore, domethënë të gjithë dietarët islam, të cilët kanë folur, janë shprehur për këto tema, kanë nxjerr ligjet e tyre, domethënë ligjet duke bazuar në bazat fetare, që askush asnjë individ nuk ka të drejtë që të dali dhe të ngrihet, qoftë të shpalli luftë, qoftë edhe të shpalli një person fajtor, dhe ai të dënojë njerëzit e tjerë. Qoftë edhe termet më
që sot domethënë njerëzit sapo e dëgjojnë friksohen. Domethënë termi xhihad, askush nga njerëzit nuk ka drejt të shpallë xhihad. Pra nëse do jetë një diçka e tillë, do jetë përsëri shteti, një shtet që do e shikojë të arsyeshme dhe mund të shpallë luftë. Por asnjëri individët. Domethënë nëse do ecet me këtë parim, domethënë dim që do në një vend do bëhet kaos. Mm-hmm. Pra nëse çdo kush do bënte vetë gjysi, domethënë në një vend do shtoheshin krimet, do shtoheshin padrejtësitë. Për këtë arsye, domethënë gjithmonë duhet shteti ligjor, domethënë në një vend do zbatuar ligjet. Pavarësisht nëna duken për momentin të drejta apo jo të drejta. Por megjithatë domethënë duhet që i ligji shtetit domethënë të zbatohet. Aq më tepër domethënë parimet fetare. Në këtë rast që nuk kemi një parim fetar që na thotë shko vraj një njeri të pafajshëm, qoftë edhe nëse sipas mendimit tënd mund të ketë bërë faj. Në Kurani e shpreh shumë qartë, nëse vret një person, një njeri, është sikur ke vrarë gjithë njerëzimin. Nëse shpëton një njeri, është sikur ke shpëtuar gjithë njerëzimin. Në rastin konkret, domethënë, sado që ato njerëz, domethënë që mund të kenë në atë redaksi, qoftë edhe njerëz të tjerë të pafajshëm, domethënë nuk gjem dot asnjë parim fetar që të justifikoj këtë veprim. Mm-hmm. Megjithatë, normalisht që gjua karakteriale ose më saktë specifikisht ajo gjuhë karakteriale, kujdo që ti dëtohet, është një gjuhë, të paktën në gjykimin tim, edhe profesional, është një gjuhë pak sa e tepruar. Shiko, karikatura është pjesë e mënyrës së të shprehurit. Ne jemi rritur me karikaturën sepse kemi pasur një revistë që është revista Osteni. Madje edhe fleturfe dikut me karikaturë bëheshin. Mirë, po gjithsesi ka ekzistuar një lloj mase. Për shembull, karikatura është e pranishme edhe sot. Kemi një gazetë përditshme e cila e ka të pranishme karikaturën. Kemi një karikaturist si Bujar Kabexhiu, që unë nuk e di ti ke ndodhur ndonjë incident në jetë. Për shkak të artit të tij, të mënyrës së shprehurit. Ka pas teprime? Në rastin konkret, duke e shkputur nga ngjarja, thjesht duke gjykuar, e zem sikur nuk ka ndodhur asgjë. Nuk ka ndodhur asgjë. Dhe un po të pyes ty, mbi po të them, urdhrojnë këto karikatura. Kan këtë lloj në objekt kanë këtë individual, këtë person. Janë të pranueshme në mënyrën, sepse është dhe digjitura, janë të pranueshme. Ato mund të kenë frymën kritike, por ne e dim që edhe frymën kritike, për shembull, ku kritikojmë dikë, është ndryshe ta kritikosh pak me ëmbëlsi, pak ta të marrish anën si thua, është ndryshe të tregosh i ashpër. Ndoshta kritika nuk shkon sa duhet nëse tregosh i ashpër, dhe kritika mund të shkon dhe mund të qellojë mirë nëse është kritike e butë dhe i përmbahet normave etike. Ë? Absolutisht. Rastin konkret, po themi ta marim nga ana fetare, nga ana islame, parimet islame, është liria e fjalës. Është e mbrojtur liria e fjalës. Një nga ato gjërat e shenjta të cilat mbron Islami është edhe liria e mendimit, është të shprehurit. Pra parimet e fesë, ta bëjmë më konkrete, na del një pyetje tjetër. E mbrojnë lirinë e fjalës, lirinë të shprehurit, atë që ti mendon. Patjetër. Duke filluar që nga liria e besimit. Pra në Kur'an është një ajet, thotë la ikraha fi din. Nuk ka detyrim në fe. Pra gjithsej kush është cili lirë? Do, cili do është i lirë që të besojë cilin do besim që ai duket më i përshtatshëm, që i duket më afër ti. Pra qoftë ai Islam, qoftë ai besim tjetër, pra ka garantuar këtë liri. Dhe shteti, një vend musliman apo jo, e ka edhe ai detyrim që ta ruaj të respektoj këtë drejtë të tij. Por debati është i sferës etike? Në këtë rast, domethënë kur flasim në lidhje me karikaturat. Pra, dim që media ka lirinë e saj. Edhe të kritikoj është e drejtë e saj. Përsëri, domethënë kur është kritika për mirë, kur është kritika që diçka, një gabim të rregullohet, domethënë kur është kritika për një diçka që është bërë gabim dhe duhet të ndrejqet, absolutisht është e pranueshme. Në rastin kur kritika e kalon
masën e saj, ku kalon në tallje, ku kalon në përkëmbje, ku kalon domethënë që luhet me në përqeshje dhe në përkëmbje të dijetit njerëzor dhe aq më tepër kur ka një ndjeshmëri fetare, pra duhet të jetë më kujdesshme. Në rastin kur është tallur figura e profetit, domethënë nga muslimanët është janë ndjerë të ofenduar në këtë rast, sepse figura e profetit ka një vend të rëndësishëm në fen islame. Dhe është një ndjeshmëri fetare. Janë 1.5 miliard muslimanë nëpër botë dhe këtu nuk po flasim për një kritik, po flasim për një tallje, po flasim për një sarkazm kur figura e profetit, domethënë, në përkëmbet. Dhe këtu justifikohet me lirinë e të shprehurit. Kur në rastin tjetër, po nga kjo revistë, pa që nxjerr karikaturat në vitin 2009, nëpër media, flitet që një nga këto karikaturistët, duke qenë se kishte bërë një karikaturë antisemitiste, pra që vinte në lojë, vinte në tallje, domethënë, hebrejt, ai pushua nga puna. Dhe askush nuk tha që kjo është liri e të shprehurit, sepse ishte një dinjitet që kanë këto njerëz, që ka ky komunitet dhe ai janë në përkëmbte. Dhe ju, për shembull, si komunitet tjetër, i qëndroni kësaj, nuk pranoni ju që komuniteti tjetër, pavarësisht se mund të mendojë ose ka stil tjetër të besuari, ka parime të tjera ose ka mënyrë tjetër të jetuarit të përqeshet, pra jeni po kaq të ndjeshëm në një farë mënyrë edhe ndaj komunitetit tjetër, sikur të adresohet kjo lloj qasje kritike, po i themi në thojza? Nëse kritika është për mirë, mbetën në sferën e përmirësuar të gjërave. Po flasim në etikën e kritikës, qofse mbetet brenda asaj etike, domethënë ne jemi absolutisht dakord. Por nëse kalon sensin etik, nëse kalon të gjitha normat etike, edhe nëse është për ne, edhe nëse është për një komunitet tjetër, ka një diferencë në ndjeshmëri, pra ju do ndjeshit po kaq keq sa pra a ndjeni, a jeni ndjerë po kaq keq, edhe në rastet kur ajo lloj kritike gjithmonë në thonjza, ajo goditje me tehun e lapsit ka shkuar edhe për komunitetet e tjera. Po të shikojmë domosdoshmë në islam, ne pranojmë edhe profetët e tjerë që kanë besimet e tjera. Për shembull, figura kryesore në krishterim është Jezu Krishti, ose Isai, si quem ne. Për ne është i profet, për ne është i dërguar i Zotit, ashtu si që është profeti Muhammed. Pra, të talesh me figurën e ti, në tjetën kohë është talje edhe me islamin, me fejnë tonë, është e papranueshme. Figura kryesore të kë hebrejt është Musaj, ose Mojsiu, si quen ato. Për ne është profet, për ne është i dërguar i Zotit, ashtu si mund bëhet një karikaturë për profetin Muhammed dhe për ne është e papranueshme të bëhet për njërën prej këtyre, edhe për ne është e papranueshme do ketë të njëjtën ndjeshmëri dhe ka të njëjtën ndjeshmëri. Një kuriozitet, jo në emrin tim, por edhe në emrin e të gjithë atyre që na ndjekin. Pse mungon, si më thënë, portreti, jo i një profeti, po portretet e profetëve. Pra, ato vinë si përvoja njerëzore, vinë si emra, po nuk vinë si portrete. Besimi islam, ashtu si besimet... Dhe posaçërisht portreti i profetit Muhammed. Ashtu si besimet e tjera, si mund kemi krishterimin, mund kemi judaizmin... Po, janë tre besimet monoteiste? Quhen, janë tre besimet monoteiste. Ose abrahamike, po. Që përmbledhen të gjitha tek profeti Ibrahim, ose besimet abrahamike, si quhen, kanë në bazë monoteizmin, besimin në një Zot. Nuk ka gjë më të madhe për këto besim se sa të adhurë Zotin. Dhe Zotin një të vetëm. Këto besime që nga fillimet e tyre kanë luftuar gjithë kundra politeizmit, besimet në shumë zotra. Dhe në bazën e këtyre në politeizmit, njëra nga këto është edhe figurat, edhe statujet që mund bëhen, që njerëzit i bënin, i pikturonin dhe i adhuronin ato. Por, në bazën e këtyre besimeve, është besim një Zot të vetëm. Në mënyrë që ai besim të mbetet i pastër,
pavarësisht kalimit të kohës, duhet që të fokusohet gjithmonë tek Zoti. Mm-hmm. Dhe jo tek statujat. Jo tek diçka tjetër që tërheq vëmendjen, që heq vëmendjen ose që hyn midis njeriu dhe besimit tek Zoti. E kuptova, dhe ndërkohë që mesazhi profetik është i rëndësishëm të vi si mesazh, si mesazh më tepër se sa të vi si figurë. Patjetër. Pra ajo që është munduar të bëj Islami nga që nga fillimet e tij deri në ditët e sotshme është që çdo gjë që hyn midis robit, pra njeriu dhe Zotit, domethënë ka hequr atë. Pra duhet të jetë komunikim i drejtpërdrejt midis njeriu dhe Zotit. Edhe në rastin konkret, nëse ne do të kishim imazhin e profetit, atëherë duke qenë se është profeti, është ka një figurë e tij, domethënë, ose vet profeti ka një vend të rëndësishëm në jetën tonë. Dhe njerëzit do të fokusoheshin më tepër tek figura e profetit sa tek vet Zoti. Për këtë arsye profeti vet e ka ndaluar figurën e tij, pikturën e tij të pikturohet figura e tij. Po ashtu edhe të profetëve të tjerë, sepse më rëndësishme për ne është mesazhi që e përcjell se sa vet figura e profetit. Pra po bëjmë një krahasim ose po bëjmë një qasje të tillë që ne na intereson teoria e shtanjit, por nuk na intereson ai shtanji vet, në fjalë. Pikërisht. Unë për vete nuk kam ndonjë interes, ajo mbetet një kuriozitet i imët, shumë i parëndësishëm, gati i rëndomt. Nëse unë marr mesazhin e dikujt, punën që ai ka bërë, unë faktikisht për shembull, unë nuk e kam parë Edisonin. Ne ndriçohemi, përdorim llampën Edisonit, por unë nuk e kam parë kur Edisonin. Dhe faktikisht nuk më intereson fare se çfarë pamje ka pasur Edisoni. Ka qenë i gjatë, ka qenë i shkurtër, ka qenë me flokë të mëdha, ka qenë vetullën e ka pas kështu, ndon ashtu, etj. Etj. Pra, më mjafton të them që faleminderit Edison për këtë shpikën tënde që ne na dhe mundësinë që ne të ndriçojmë dhe ta përdorim për punët tona, energjinë elektrike, dritën e, nuk e di, nëse jam mrekull ose... Pikërisht, po, një shembull që paka shumë reflekton, si e për dritë, mbi atë që është munduar të bëj Islami. Kur erdhi profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam, kur dërguar si profet, kishte eksperiencën e shumë besimeve në atë kohë. Pra dhe gabimet që ishin bërë gjatë i historisë. Dhe një nga ato gabimet ishte që njerëzit të më harruan mesajin që kishtë sjellë e fe, por morën të më ato pamjet, figurat, ikonat, statujat, dhe adhuronin ato ose jepnin më tepër rëndësi atyre se sa vet parimet fetare, se sa vet mesajji i fes, se sa vet besimin në Zot, se sa vet të më thonë të lutesh drejt për drejt Zotit. Dhe ato duke e parë, do më thonë, si një diçka që përfaqëson fejen me kalimin e kohës, i dhanë më tepër rëndësi se sa vet feja, se sa vet parimet fetare, duke i respektuar atë më tepër, duke i atribuar atyre fuqi binatyrore, këtyre pamjeve, figurave, statujave, dhe u shputën nga vetë mesazhi që është më kryesore. Duke qenë se profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam kishte parë këtë shembull, domethënë kishte parë këtë provojë njerëzore, atëherë vendosi një si themi, një lloj bariere që mos ndodhte edhe midis muslimanëve, i njëjti gabim që kishte ndodhur gjatë gjithë historisë. Po mirë, më fal. Besimtarët e dinë se si ka qenë sepse ka një lloj paradoksi. Nëse dikush ka karikaturuar portretin e tij. Mirë, po është apo s'është ai me fil? Se këtu është gjithë problemi. Vet ai është, besoj që është produkti i fantazisë, se nga e di karikaturistës se si ka qenë ai. Pra, po edhe për pjesën tjetër, pjesën e ndjeshmërisë, me fjalë është një vjet në një paktën kjo duhet të jetë diësi e juaj në një pozicion dilematik, dakord, unë irritohem që ky njeri ka tentuar të karikaturoj profetin, po problemi është ai nuk është se asu nuk e di se kush është. Nuk e di, a ekziston dhe a mund të rjedh një arsyetim logjik në bazë të kësaj qasje. Dim që po se pa një piktor, sa do i Zotit tjetë, po nuk e pat për balë, dhe më thënë, një person që ta shikoj dhe ti piktoroj, dhe më thënë, nuk mundet që ta nëzjeri fiks një diçka tjilë. Sa do që ta ketë për balë, sa do që ta ketë për balë, për sëri, dhe më thënë, nuk është një piktur e njashme me një person.
aq më tepër kur për profetin Muhammed, domethënë, sado që ti themi ti parat i ka pas flokët kështu, i ka pas mjekrën kështu, dhe më ka qenë kaq i gjatë, ka qenë kaq i shkurtër, nuk është vetëm problemi pse është pikturuar një figurë e tij, por mënyra dhe qëllimi për cilën është pikturuar. Pra këtu në këtë rast kemi një lloj tallje me figurën e profetit, sa vetë një figurë të profetit ose një pikturë që është bërë për të. Po nëse do kishte një qasje, po themi, ose një tentativë thjesht serioze për të bërë portretin atij, reagimi si do ishte? Pra do ishte që shiko, mos u mundo sepse nuk është ai, ose shiko, kjo punë me fjalë mos e bëj, lexova një material për një tentativë të tillë të para disa viteve, në vitet 60 në gjykatën e lartë të Michiganit, atë diçka e tillë, një tentativë për të vënë disa personalitete botërore, figura historike, ndërto dhe profetin Muhammed, si një ndër njerëzit presë cili ka buruar një qytetrim dhe një sistem drejtësie, dhe që reagimet kishin qenë të atilla, sigurisht pa incidente, por thjesht mirë kuptuese që nuk lejohet portreti i atij. Nuk kishte qenë një tentativë thjesht, nuk ishte pas asnjë lloj problem dhe autoritetet ishin pajtuar me këtë. Pra, muslimanët janë të ndjeshëm ndaj këtyre fenomeneve. Në rastet kur ka qenë qëllimi i mirë, i diçka e mirë, jo për të tallur, jo për të vënë në lojë, jo për të poshtruar figurën e profetit, edhe nëse nuk kanë qenë dakord, do më kanë gjetë gjuhën e përbashkët të komunikojnë, edhe të shpjegojnë, edhe që nuk është mirë. Duke bashkuar me shembullin tuaj, ka qenë filmi që bëri Hollywoodi, Mesazhi Islam. Në këtë rast, E respektuan, domethënë Hollywoodi e respektoi figurën e profetit, nuk e nxori domethënë me zë dhe me figurë. Është filmi me Irene Papas dhe aktorin Anthony Quinn, po. E respektuan domethënë figurën e tij. Pra nuk e nxorën si figurë. Pra edhe muslimanët e shikojnë domethënë si film historik, domethënë më tepër se sa një film domi që ka nxjerr Hollywoodi. Është mjaft i preferuar nga muslimanët. Sado që pse ajo që ndodhin festa, domethënë filmi i parë që vendoset është filmi i Hollywoodit. Edhe në raste të tjera, domethënë kur ka qenë qëllimi i mirë, pa dashur të nëpërkëmbën figurën e profetit, muslimanët kanë qenë të ndjeshëm dhe i kanë mirë kuptuar. Mund të ketë bërë kritikat e tyre, por asnjëherë domethënë që të ketë shkuar në ekstrem. Në raste të tilla kur ka kaluar domethënë ai sensi i asaj që është dashur të bëhet më tepër se sa një pikturë, kur ka përshkallëzuar në tallje, në sarkazm, domethënë në marrjen e përkëmbsh të një figure të shjuar siç ishte figura e profetit, atëherë muslimanët përsëri kanë reaguar, por brenda kufive normave të kritikës. Pra asnjëherë nuk kanë përshkallëzuar reagimet e tyre. Pra në dhunë, në luftra, në... Shiko, Ledian, është ekziston dhe një problem që gati-gati nuk është shkaluar si pa u vënë re, sepse lajmet fillimisht ishin që Gazetën e Fjalë ka vizatuar atë që ta është e qytërin kreu i Sisit, por para dy vjetësh kishte, kjo nuk u sqarua faktikisht nëse këto dy shkuan nga inati për këtë apo për figurën e profetit. Kjo nuk u sqarua, por u qëndis me njerë dhe u la që ka qenë për figurën e profetit. Kjo mbetet mister, faktikisht sepse ato dy persona edhe vdiqin edhe nuk kanë mundësi të thonë dhe të qërësonë, shikor, ne nuk shkuan për profetin, por shkuan për këtë tjetër dhe ne u la dhe në farë mënyre u kryua një tablo e caktuar. Një tablo e caktuar e cile prodhoi pa dyshime, edhe pse në ligjërimin e shumë liderve botëror, pati fjalë për kujdes se në lidhje me indikacionet që mund të merë një besimi caktuar, në rast e islam, me gjitha të lumi i paregjykimeve ka vërshuar, edhe kësa radhe, si thuash, doli pak nga shtrati. Pse ndodhë kjo? Pse ndodhë kjo dhe kush është ai arsyetimi juaj për ta vënë pak të një dikë sa do të vogël në këtë lumë paragjykimesh? Në këtë rast, të më në paragjykimi... Pra paragjykot feja në përgjithësi, besimi që gjithmonë sjell probleme... Edhe të dëmtuarit më të mëdhej në këtë rast, kanë qenë muslimanët. Ai që ndodhi, të më thonë,
nga këto njerëz, domethënë terrorist, domethënë e quajmë pa fjalë domethënë terrorist sepse në Islam nuk mund ndodhi ndryshe që një person të jetë edhe musliman, të jetë edhe terrorist. Nuk bashkohen ato dy elemente me njëra tjetrën. Po, më falën se kalon muhabeti muhabetin. Ne e përdorim nga njërë disa fjalë, mirë po që nuk dim të paktën atë përkthimin më të thjesht literal. Mm-hmm. Thapin fjalorë më, për që do thot kjo që përdorim? Në rast, që do thot Islam? Vetë Islam do thot paqe. Janë dy terma që janë bashkangjitur dhe me njëra tjetërën, por që kuptimi parsor i fjalit Islam është paqe, dhe kuptimi i dytë është nënshtrim. Mm-hmm. Pra, i nështrojë Zotit, i nështrohet Allahut dhe jeton në paqe. Pra vet kjo fe në emërtimin e saj ka fjalën Islam, ka fjalën paqe. Nëse hedhim një sy historisë së religjioneve, historisë së feve, shumica e feve janë emërtuar nga lideri i tyre. Domethënë duke filluar nga fetë e lindjes e deri, domethënë, në fetë që jemi fetë monoteiste, domethënë Islami, Krishterimi dhe Hebraizmi, është një fe e cila ka marrë emrin e saj, domethënë, nga vetë Kurani, dhe është Islam, quhet paqe. Dhe muslimanët, vetë emri musliman, do thotë njëri pajësor. Njëri që nështrohet Zotit. Ju keni edhe një përshëndetje që faktikisht paragjykohet tërë pasere si përshëndetje arabe. Dhe muslimanët me njëri tjetërin, ajo përshëndetja islame, Esselamu alaikum. Paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi ju. Dhe pjesa tjetër, dhe më thëmë personi që e merë këtë përshëndetje, thotë wa alaikum salam. Dhe mbi ju qoftë paqja dhe bekimi i Zotit. Nga njerë kjo keq kuptohet sepse gjërat kanë disa kute vlerësimi. Ky është kuti nacionali vlerësimit, pra duket diçka e hujt, diçka që nuk është shqiptare. E vlen kjo gjë? Apo ju nuk i keni kutin nacional në një farë mënyrë, keni një kut më universal në këtë pikpamje. Pra çka se ka të bëjë me një gjuhë caktuar. Kjo përshëndetje, domethënë në momentin që jep këtë përshëndetje, një musliman, qoftë ai në Amerikë, qoftë ai në Gjermani, qoftë ai në Arabi, qoftë ai në Kinë, shqiptar, domethënë, çfarëdo vendi qoftë ai, kur e merr një përshëndetje të tillë, e një person merret vesh, domethënë është gjuhë universale. Mm-hmm, domethënë është një përshëndetje universale. Dhe nuk ka të bëj vetëm që kjo është arabisht edhe e përdojnë vetëm arabët. Domethënë nga njerëz të paradoksë qartë. Çdo musliman në cilin do vend botës qoftë ai, kur jep një përshëndetje të tillë, identifikohet që është musliman. Edhe të gjithë e din kuptimin e kësaj fjale. Ashtu si ezani, të më thonë. Edhe i thirët, tek ne thirët në gjuhën arabe. Një person i cili e dëgjon, shkon në, e dëgjon në këtë thirje në rrugë, ai është në Itali, po ai vetë është nga Kina. Nëse e dëgjon atë thirje, e kupton që në këtë vend paske një xhami, paske një vend. Por është një gjuhë universale që i mbledh të gjithë muslimanët. Pra nuk ka atë termin, domethënë se nuk ka kuptimin nacional. Pra që i përket dikujt një vendi. Jo vetëm ta, po ka jo po ta marrësh në këtë aspekt dhe po ti jesh pak më i gjerë në gjykim, sepse ne nganjëherë nuk e kuptojmë se ku futemi ose ku bëjmë një lloj padrejtësie në gjykimet tona. Ne kemi botë shprehje që nuk janë shqipe. Okej. Okay, okej, okay, dakord. Okej. Okay. Edhe dakord dhe okej, okay, dhe nuk un për shembull e përdor ose e kam dëgjuar edhe nga tjerë ta përdorin, është më së zakonshëm, është kthyer në një lloj shprehje shumë urbane, por nuk kam parë njëri të reagon që ke këto okej, okay, ne kemi fjalën ton shqipe të bukur, dakord. Nuk e ose që ke këto çao. Pra janë shprehje të cilat në gjuhën e përditshme kur i përdorim, pra nuk do të thotë që unë i përkas një nacionaliteti të caktuar. Po. Pra edhe kur përdor okej, okay, edhe kur përdor çao, edhe kur më përdor shprehje të tjera, domethënë që tek njerëzit është pranuar si përshëndetje ose është pranuar si një lloj termi, ne nuk paragjykojmë njëri tjetrin. Por fatkeqësisht me disa terma islame, për arsye, domethënë, të ndryshme që po të analizojmë, domethënë, ka shumë arsye, janë disa gjëra që janë keq kuptuar në emër të islamit. Ndoshta media ka luajtur rolin e saj, domethënë, në përhapjen e këtyre paragjykimeve. Një term tjetër, domethënë, që
sot është më i paragjykuari dhe është më i keq kuptuari është termi i xhihadit. Po, çfarë do thot? Xhihad do më ka shumë kuptime. Do thot përpjekje. Do më thonë do thot mundim, do thot sakrificë. Dhe njëra prej këtyre kuptimeve është edhe të luftosh, të përpiqesh. Pra një term i cili ka shumë kuptime. Dhe i cili është më i paragjykuar i sot. Në fen islame, po të shikojmë, domethënë çdo thot xhihad, pra ky term shumë i paragjykuar tek ne dhe shpesh herë domethënë përkthehet si luftë e shenjtë. Pra nëpër media përkthehet si luftë e shenjtë. Duhet kemi parasysh se në islam nuk ka luftë e shenjtë. Lufta domethënë është gjëja më e keqe që mund ndodhë në një vendi. Pra pavarësisht se kush e bën atë. Dhe në islam domethënë nuk ka luftë, sepse lufta nuk është e shenjtë. Në një vend ku rriten njerëz nuk mund të jetë e shenjtë. Në një vend ku dëmtohen shtëpia, qytete, domethënë prona, çdo gjë nuk mund të jetë e shenjtë. Pra ai mundi njerëzve që bën njerëzit me shumë vite, në shumë shekuj dhe prishet brenda një dite, një minutë, një bombe të hedhur, nuk mund të jetë e shenjtë. Tani ka disa vrasje që nuk janë të pëlqyeshme, por që janë rrethanash. Ne ndigjojmë në përditshmëri kemi edhe raste të freskëta kur dy njerëz tentojnë, dy keqbërës të futen në pronën e tjetrit, detyrohet i zoti, shtëpia ka ndodhur dhe para dy netësh në Vlorë, mirë po për fat nuk ka pasur viktime, ka pasur të plagosur, detyrohen të kapin armën, të çiften atë çfarë kanë, e kupton, edhe të ndeshin, të poleshin. Megjithatë prapë nuk është e mirë, edhe nëse ndodh kjo, pra, sepse kemi edhe dy viktime para dy muajsh. Po. Në kur shikojmë konceptin e xhihad, në islam është koncept mjaft i gjerë. Pra, është koncepti psikologjik i kësaj fjalës, është koncepti intelektual, është koncepti shoqëror. Dhe një nga ato koncepte, domethënë, është edhe koncepti i luftës, domethënë i vetëmbrojtjes. Pra, po ta marrim në fillim konceptin psikologjik. Pra, është ai përpjekje që bën njeriu me vështirësitë e tij, me egon e tij për të edukuar veten e tij. Kjo përpjekje është quajtur një lloj xhihadi, një lloj lufte me vetveten, me veset e të këqia, me egon e ti. Pra kemi gjihat si me konceptin, do më thonë, intelektual, për çdo përpjekje intelektuale, për zilë problemet, halet e njerëzve, do më thonë, problemet fetare që mund tjenë. Pra kjo është në një farë mënyre, është një gjihat, pra që është quajtur në islam. Pra nuk është vetëm kuptimi i luftës, pra që bëjmë ne marim armët në dorë dhe luftojmë. Është koncepti social. Vetë në kohën e profetit, kur njerëzit e një vendi kanë dashur, do më thënë, kanë ardhur, o Muhammed, o i dërguar i Zotit, unë duhet vinë në luftë me ty, të luftoj. E ke nënë edhe babaj në gjallë, po i kam. Shko pra nënës dhe babaj tëndë, shërbej atyre dhe kjo vlenë për ty si gjatë. Pra aty kjo është gjatë jotë, kjo është shpëblim jotë. Dikush tjetër ka ardhur pra në profetit, i ka thënë, o i dërguar i Zotit, unë duhet vinë të luftoj me ty. I ke në luftrat shkojnë që nëse to luftrat po themi gjatë kohës që ka qenë profeti gjallë ka pasur luftra. Dhe këto luftrat kanë pasur karakter për të mbrojtur veten e tyre, kanë qenë kërcënuar. Ka ardhur është mbledhur ushtria armike, ka ardhur pranë profetit, kanë dashur ti vrasin, ti azgjësojnë. Dhe janë detyruar nga rrethana që vetëm mbrohen. Edhe sot nëse vendi jon do sulmoj, përsëri ne do ngrihim të mbronim vendin ton. Dhe pikërisht kjo është quajtur gjat. Pra çështje termash më tepër se sa pra thelbi është i njëjti çështë, më thel ndryshojnë terminologjia dhe pastaj keq kuptimet aty vërtiten dhe aty krijohen, aty mbillen, aty koren, aty gjithçka. Në pra aspektin sociologjik, domethënë vetë profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam ka thënë ofse në një vend ngrihesh e thuan pa një njeriu, një drejtuesi, mizor, një tirani, një diktatori. Ngrihesh e thuash vërtetën përballë ti, domethënë kjo është një lëgjat, është një gjat. Pra të respektosh, të kujdesesh për fëmijët e vegjël që janë jetim, për gratë e veja domethënë që s'kan njëri tjetër për krahë tjetër. Pra të kujdesesh për ato duke çuar ushqime, duke çuar mbështetje. Kjo është një gjat. Pra kjo është një term mjaft i gjerë
pra është term mjaft social, domethënë që nuk ka vetëm për qëllim, vetëm luftën. Mirë, të bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare, edhe të shkrydhemi, të shplodhemi çik sepse është një bisedë që her pas here edhe ndihemi pak të tendosur. Unë do thoja në këtë pauzë që për të gjithë ata që kanë bibliotekë ose dëshirojnë të kenë bibliotekë në shtëpitë e tyre dhe të jenë njerëz të kënduar, njerëz të kultivuar, është mirë që gjysmën e bibliotekës ta kenë me fjalor, të fushave të ndryshme me këtë që thatë ju. Publicitet. Pjesë këmbimi, vizitoni dyqanin ton pranë Alpo Televizion, ku do të gjeni gjithçka ju nevojitet për automjetin tuaj. Me garancinë më të madhe, laptopët dhe kompjuterat më të lirë ju do të gjeni tek dyqani pranë Alpo Televizion. Kompjutera me parametrat të mirë dhe markat e njohura, si Dell, HP e të tjerë, bëjnë që jetëgjatësia e tyre të jetë maksimale. Tek ne, ju mund të porositni dhe kompjuterat për punë speciale dhe të vështira, sepse tek ne çdo gjë është e mundur. Gjithashtu në këtë njësi mund të kryeni dhe formatimin e kompjuterit tuaj në kohën më të shpejtë dhe me çmimin më të lirë të mundshëm, sepse ne shesim lirë dhe formatojmë lirë kompjuterin tuaj. Vendosëm për këtë. Parkete Floreco, për momentet tuaja më të lumtur. Zbuloni edhe ju larmin e parketeve të klasit të parë dhe gjeni sipas dëshirës atë që ju përshtatet më së miri. Shijoni komoditetin e parketeve Floreco dhe gëzoni cilësinë e tyre superiore për gjithë jetën. Floreco nga Veko. Pas kësaj hapësire publicitare, i rikthehemi bisedës me myftiun e Gjirokastrës, zotin Ledian Cikalleshi. Pra, unë ndërpreva për këtë hapësirë publicitare, por ju po sqaronit atë kuptimin, dimensionet e termit gjihat. Mund të vazhdoni? Termit gjihat, është një term cili përfshin disa kuptime, disa dimensionet tjera në vete. Pra tham, dimensionin psikologjik të termit gjihad. Pra, lufta me veset e njëriut, po, lufta që bën ka të përbrendshme. Dimensionin intelektual, pra çdo përpjekje për zgjidhur problemet intelektuale, çështjet, domethënë, që kanë bënë me njerëzimin, mirë në njerëzimit, pra kjo është quhet gjihad. Pra tham, aspektin sociologjik të termit gjihad. Pra, respektimi i prindërve, shërbimi i ndaj tyre, respektimi, domethënë, i jetimëve, ndihmesa ndaj tyre. Pra gjithë këto nga ana islame janë quhetur gjihad. Por në termin, në përkthimin që bëhet sot i fjalës gjihad, askush nuk i përkthen këto, nuk i përmend këto aspekte të fjalës gjihad. Dhe aspekti i fundit i fjalës gjihad është luftë. Në Kur'an përmendet më tepër se 34 herë fjala gjihad. Dhe nga këto vetëm 4 herë ka kuptimin luftë. Domthonë luftë për të vetë mbrojtur. Në kohën e profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam, kur ka qenë gjallë, janë bërë lufta. Dhe këto luftat kanë pasur dimensionin e vetë mbrojtjes. Domthonë profeti Muhammed kërcënoi
nga dikush, domethënë nga një grup tjetër, të cilët kishin mbledhur ushtri, kishin ardhur për t'i pushtuar, për t'i vrarë dhe ishte detyruar që të luftonte për të vetë mbrojtur. Pra për të mbrojtur vendin e tij, për të mbrojtur njerëzit, për të mbrojtur besimtarët. Dhe kur themi për termin gjat, kemi kuptimin domethënë këto ishin dimensionet. Dhe kur i hedhim një sy anës historike, kemi domethënë termin gjat që kalon në bazat kryesore të fesë, në Kur'an dhe Sunet që ne quajmë. Dhe siç e përmend pak më parë, në Kur'an kalon 34 herë. Edhe nga këto 34 vetëm 4 herë kalon si emërtim me kuptimin luftë, ndërsa pjesa e tjera janë nga këto që përmendëm. Pra ana sociale, ana psikologjike, ana intelektuale e termit gjallë. Pjesa e dytë, domethënë, kur marrim në sfondin historik, është ajo që çfarë ka ndodhur gjatë historisë. Dhe kur shikojmë, domethënë, luftrat që kanë bërë muslimanët, pra kanë qenë luftra, ka pas prej tyre që kanë qenë për vetë mbrojtje, kur janë mbrojtur territoret e tyre, kanë mbrojtur vetën e tyre. Por ka pas të raste, domethënë, që pranojmë që në rastet historike që edhe është abuzuar me këtë term. Pra nuk mund pranojmë që gjatë gjithë historisë njerëzor nuk ka ndodhur gabime. Edhe ka ndodhur, ka pasur abuzime me këtë term. Por kujtojmë që edhe nga dietarët që kanë qenë më konservator, nuk është kuptimi që vetëm muslimanët shkojnë dhe luftojnë jo muslimanët, jo ato që nuk e kanë pranuar fenë islame, sepse feja islame i pranon dhe besimet e tjera. I pranon që ato të kenë të jetojnë në harmoni me besimin e tyre. Dhe i ka mbrojtur ata, i ka dhënë të drejtat që ato të jetojnë besimin e tyre. Pra nuk i ka ndërhyrë që të imponoj besimin islam. Dhe në respekt të teleshikuesve, kemi edhe dy pyetje që na vijnë nga Facebooku, është një pyetje lidhur me nëse unë do të formuloj ashtu si që me erdi, pra që masa merë feja islame për ato që bëjnë akte terori, ju mund të asjeroni më mirë, sepse është një koncept feja dhe një institucionit caktuar, është ka diferencë, masat i merë institucionit dhe nuk i merë feja në përgjithësi, dhe mund të bëjë ose mund të rregulloj këtë pyetje, pra e njef besimi, aktin terrorist, pra e njef, e merë në konsiderat dhe çfarë qëndrimi kanë parimet fetare ndaj dhe aktit, po ju në i farmënyrë e sjaruat dhe që fillim, me jetë mund ta ridimensiononi përgjigje, dhe njëkohësisht është një pyetje tjetër, okej, por për luftrat vetëmbrojtëse, por për luftrat jashtë territorit, faktikisht që feja nuk ka një territor caktuar, por si duket është fjala për ato luftra të cilat janë zgjeruar jashtë sferës të influencës për kohën kur kanë qenë besimtarët, pra që konsiderohen lufta ofensive dhe jo defensive. Pra ke dy pyetje. Është një pyetje e tretë që ka ardhur faktikisht, po ajo është e sferës teologjike dhe nuk i përket formatit të këtij emisioni për diferencat midis dy besimeve. Ne po flasim për atë çka është më interes për pjesën më të madhe të teleshikuesve. Po përqendrohesha, domethënë, duke bashkëngjitur edhe pyetjes tuaj të dytë, në aspektin historik, pra ka ndodhur që muslimanët, pra nuk është vetëm aspekti midis musliman, nuk është vetëm aspekti besimit, është dhe aspekti social, është dhe aspekti politik, është dhe aspekti ekonomik. Dhe ka raste kur njerëzit, domethënë, drejtuesit e një shteti, domethënë, duke i lënë me janë, domethënë, parimet fetare mund të kenë sulmuar edhe shtetet tjera. Dhe këtu janë ndeshur edhe me dietarët ose me ato klerikët fetar. Domethënë duke i neglizhuar, duke lënë pas dore thënjet e tyre dhe duke shikuar domethënë interesat e tyre. Pra një gabim të tillë në histori domethënë ku ka njerëz domethënë ka dhe gabime të tilla. Por gjithmonë është vënë edhe kur është detyruar, domethënë edhe kur një grup teologësh, domethënë, kanë dhënë lejen, ka qenë domethënë që datë parë të hapen rrugët për të shpjeguar domethënë më mirë feja, por jo për të imponuar feja islame. Sepse shikojmë domethënë edhe në zonat, në vendet muslimane ku janë sot, ka besimtar të feve të tjera. Pra vetë në Irak sot ka komunitet të krishterë, ka komunitet hebre, edhe vetë në Arabi ka pakisa tjera dhe më thënë fetare. Në gjitha vendet muslimane,
ku sot ka musliman, ku janë muslimanët mazhorantë, ka komunitete të tjera fetare dhe kanë jetuar në paqe deri në ditët e sotshme. Domethënë, dhe muslimanët i kanë mbrojtur këto edhe gjatë historisë. Kujtojmë domethënë kur një nga ato dietarët që është më konservatore, që është konsideruar më konservator nga vetë muslimanët, nga gjithë muslimanët, Ibn Taymiyyah, kur ai ishte negociator midis shtetit musliman dhe mongolëve, pushtuese mongol, në një moment kur muslimanët triumfuan, ai shkoi dhe tha: "Në rregull, ju jeni dorëzuar, ju keni keni lënë muslimanët lirë, por brenda jush keni marr peng, domethënë, edhe të krishterë keni marr peng edhe hebrejt, edhe çifutët. Dhe duam që t'i lironi ata sepse edhe ato janë banorët e këtij shteti." Mirë, tha, deri tani ju kuptova, tha, sepse ju po vini, po luftoni, domethënë, edhe për të mbrojtur vendin tuaj, edhe për të mbrojtur fen tuaj. Por në këtë rast un kam marr peng, domethënë, kam rëbëruar disa të krishterë, disa çifut, që nuk keni lidhje feje me ta. Do më do luftoni përsëri, do bëni gjihad përsëri, do më thonë, me ne vetëm për t'i shpëtuar ato? Po, thë, deri në momentin që ju t'i lironi ata, ne do luftoni me ju, sepse ato janë banorët të këti shteti. Pra, në aspektin historik, do më thonë, deri në ditët e sotshme ka qenë në këtë formë. Pra, muslimanët i kanë ruajtur edhe besimet e tjera ku kanë qenë brenda territorit e tyre. Pavarësisht që mund të kenë pushtuar shtete, besimet janë lënë të lira, nuk janë prekur asnjëherë, sepse vet Islami thotë që nuk ka detyrim në fele, ikra e fidin. Pra, askush nuk i imponohet të besoj një besim tjetër, domethënë pa dëshirën e tij. Dhe më lejoni në ditët për të vim, domethënë ditët e sotshme, është aspekti tjetër, domethënë me problemet që kanë ditët e sotshme. Pra, gjithë shtetet islame ose shtetet ku jetojnë në mazhorancë muslimanët kanë pasur probleme me shtetet perëndimore, shtetet që kanë ardhur i kanë kolonizuar ata. Dhe një mënyrë, domethënë, për të shpëtuar kolonizimit ka qenë edhe duke ngritur në luftë ata. Dhe një mënyrë për të ngritur në luftë kanë qenë edhe përdorimi i termave fetar, siç ishte edhe xhihadi. Dhe ajo që sot, domethënë, më tepër reklamohet nëpër media, është ky term. Domethënë termi, domethënë që janë ngritur kundra fuqive perëndimore dhe në këtë moment domethënë fillojnë edhe baza e keqkuptimeve. E kuptoj. Shiko, gjithë historia njerëzore, jo vetëm historia pra që ka të bëjë me raport me Islamin, gjithë historia njerëzore ka keqkuptime dhe komplikacionet e veta. Dhe një problem problem në këtë rrafsh është që është i rrafshit psikologjikës, i rrafshit dijes. Për ta gjykuar një të dijshme, nuk mund të përdorësh kriteret e të sotme. Unë të kapa në një defekt, kur the mund të jenë sulmuar dhe shtetet, bëhet fjalë për kohë kur nuk kanë ekzistuar shtetet. Kanë ekzistuar perandorit, kanë ekzistuar vendet, kanë ekzistuar principatet dhe ky është një gabim shumë i madh që bën njerëzit në gjykimin e skaluarës. Shtetet fillojnë mbas revolucionit. Pra, duhet bijem në anakronizëm, domethënë. Shtetet me bazë kompësie si koncept të shtet fillojnë në shekullin e 19. Për shembull, një ndër gabimet e shumta që bëjmë edhe ne, ndoshta nga prirja për atë dashuri, është që e emërtojmë këtë vend si Shqipëri atëherë ku nuk ekzistonte koncepti Shqipëri, nuk ekzistonte as koncepti Greqia, as koncepti Jugosllavia, as koncepti Maqedoni, sepse atëherë ka qenë një sistem komplet ndryshe. Pra, ne po bëjmë fjalë për shekullin e 19. Kështu që, dhe unë, kjo është një prej linjave të keqkuptimeve të mëdha të së djeshmes, të historisë, dhe të cilat janë nga këto lloj keqkuptime dhe nga këto lloj moskuptime, nga këto lloj gabime, pastaj edhe hapësira të tjera të mendimit, të lëvizjeve, të rrymave janë keqkuptuar, ose më thon ose ka paqartësi rreth atyre. Le të arrim në një pikë tjetër. T'ju a bëj pyetje thjesht. Ju jeni një figurë fetare. Dhe që keni një gjuhë tuaj në bazë të parimeve që mbroni për t'u thënë njerëzve. Njerëzit kanë nevojë gjithmonë për një lloj recete. Jo vetëm ushqimore, edhe shpirtërore. Çfarë u thoni njerëzve? Çfarë ju servirni njerëzve? Njeriu gjithmonë ka hallet, ka brengat, ka mbi gjitha dilemat, e mundojnë dilemat e shumta. Çfarë i thoni njerëzve? Pa, ai që i themi njerëzve, ai që na thot Islami. Pra, pjesa kryesore
që Islami i veri është pjesa sociale. Pra nuk është vetëm pjesa, domethënë, që ne të flasim për parime kaq madhore, domethënë për parimet, domethënë shteteve, siç ju përmendët shumë mirë, pra që shpeshherë bie edhe në anakronizëm. Por pjesa më kryesore është pjesa sociale, domethënë familjare që i bën re Islami që ne mundohemi të shpjegojmë njerëzve. Pra duke filluar nga vetvete e njeriu. Pra duke qenë ai më në harmoni me veten e tij, duke munduar që shumë halle brenga, domethënë ai të zgjidhë edhe duke i lutur Zotit, edhe të jetë më qet shpirtërisht. Po, por ju jeni besim, çfarë duhet të besoj? Të besoj në një Zot të vetëm. Pra të lutet vetëm Zotit, askujt tjetër. Nuk ka shenjtëri përveç Zotit. Nuk ne jemi shërbëtor të fesë, por nuk jemi të shenjtë. Por nuk kemi asnjë lloj shenjtërie. Thjesht u shërbejmë njerëzve, u kujtojmë njerëzve se çfarë na thot Zoti. Dhe ai që na thot Zoti është duke filluar nga familja jonë. Domthon të respektojmë prindërit tanë. Pra mbas besimit në Zot, ai që na thot të Kurani, domthon është respekti ndaj prindërve. Qoftë edhe qoftë edhe një ankesë të vogël që ne të bëjmë, një pastirmë që ne bëjmë, domthon është konsideruar si gjunah i madh. Jo më pjesa tjetër që ti braktisim nën dhe babën tonë, të mos kujdesemi për ta, ti shikojmë ato vetëm kur kemi festa, ose ti qojmë ato në pra azile pleq, të më thonë, kur ato në kanë shërbyrë, kur janë kujdesur, kur kanë pasur gjithë ato halë, gjithë ato probleme. Anë tjetër është, si të dhe vetë profetim Muhammed sallallahu alajhi wasallam, në më mirë për jush është e që sillet mirë më bashkëshortet e ti, më bashkëshortet e ti. Pra vetë, ai që kam moralin më të mirë, është e që sillet më mirë më bashkëshortet e ti, më familjen e ti. Pra kujdesi për fëmijët e ti. Më pas, duke u zjeruar e ajo halka, ajo rrethi, me të afërmit e ti, duke kujdesu për ta, me komshit e ti, për një hadithi i profetit Muhammed, një thënia e ti, një citim i ti, dhe nuk është prej nesh, ai i cili, ai i flen i ngopur, i ushqyer, dhe komshiu i ti, flen i uritur. Pra nuk është prej nesh edhe ai që mashtron, ai që gënjen njerëzit. Pra janë këto parime fetare që ne mundohemi t'i kujtojmë njerëzve. E qartë. Në një shoqëri ku faktikisht dominon, ne jemi në një shoqëri, le ta pranojmë, jo thjesht si perceptimi i caktuar, por edhe si një dhënë konkrete ku korrupsioni ka bërë kërdinë. Këtu nuk beson më njëri që ka drejtësi, kupton? Këtu gjithçka ka dhe të primin e këtë perceptimën, sepse ka plot njërës të ndeshëm, plot njërës të dignitetshëm, plot njërës që nuk prekin gjën e huaj. Mjaft atë që së shtetyrë, është e shtetit, është individit, se ndryshe këto përcaktojnë dhe ekuilibrat shoqërorë, ekuilibrat e ekzistencës, po mos ekziston të njëri i mirë në këtë botë, kjo botë do ishte shfarosur që nesër. Pra, ju keni indicie për ta ndryshuar këtë gjendje apo jeni të mbyllur brenda asaj botës suaj, si më thon. Keni indicie para, keni në parime tuaja ta ndryshoni këtë gjendje dhe si? Absolutisht. Pra sepse më fal, e marr këtë e bëj këtë pyetje në emër të një thirrje që ka bërë dikur një analist i njohur, një figurë intelektuale ose edhe një figurë publike që edhe pse vetë natyrë jo fetare, ka thënë dhe ka bërë thirrje që komunitetet fetare duhet të jenë sa më të pranishme, sa më shumë të pranishme në jetën sociale, politike, në jetën publike. Patjetër. Ajo që synon Islami, të më dhështë meret me njëriju me shëqëri. Pra të ndrejqi në ratë parë njëriju, të jetë në harmoni me vetën e ti, më ratë parë pasur frikë nga dikush tjetët, këtë frikë nga Zoti, të më thënë. Nëse ti një person, njëriju, jep besimin, nuk është nevojë ti vesh një policë më pasë, të më thënë. Qofse i shpjegon Islamin, qofse i shpjegon që shiko është dikush që të mikqyr. Nëse e bën një të mirë, një të keqe, është dikush që të mikqyr, të vlerëson ose të jep dënimin për këtë gjë. Por duke qenë me fjalën tuaj, duke bërë shkënjitëm për fjalën tuaj që ka dhe shumë njerëz të ndërgjegjshëm, të ndershëm. Domethënë, nuk mund ta mohojmë këtë. Në një vend, në një shoqëri, edhe në vendin ku jetojmë sot, domethënë, pavarësisht shoqërisë së korruptuar, domethënë që mund të jetë në për institucionat tona, ka shumë njerëz të ndershëm, të cilët po mos ishin ato, domethënë, vështirësi që qëndronin në këmbë.
por ajo që ne mundohemi të bëjmë, të jemi sa më afër këtyre njerëzve me aktivitetet tona, me thirrjet tona që bëjmë njerëzve, qoftë për ndihmë, qoftë edhe brenda besimtarëve që ne na vinë. Jo, unë do ta bëj pak më konkrete se më kujtuan në moment jetojmë në një kohë ku çështja e rendit të ditës, çështja parsore është pagesa e energjisë elektrike, e përballë së cilës si masë ndëshkimi, ton është po themi prerje dritave është deri dhe burgu, që është konsideruar mas ekstreme, dhe kam dëgjuar që një figurë fetare ju thoshte, ose si më thonë, një bari grigjës, si shtuhet në terminologji fetare, i porosiste që më tepër se sa patjetër që ne kemi obligim në emër të fesë të respektojmë ligjet e shtetit dhe aq më pak të vjedhim pronën që është e shtetit. Pra, si më thoni, mbi vendoste ligjit të shtetit plus kësaj edhe prerogativën fetare. Ha? Është vlen kjo? Patjetër, në Islam, pa ashtu si që është e drejta e individit. Ti nuk vjedh energji, ti nuk vjedh se ke frikë shtetin, apo se ke një diçka te shtetit, te policit? Po, a që ju thashtë edhe në fillim të pyetjes kur më pyetet, që nuk është vetëm pjesa që un kam frikë vetëm shtetin, kam frikë shtetin se do mbi shteti. Un një farë mënyrë, domethënë, nëse do ishte vetëm frika ndaj shtetit, një musliman, atëherë do gjente një mënyrë, një rrugë zgjidhje. Por ne i referohemi Zotit në radhë parë. Domethënë që themi është haku i njerëzve, është haku i shoqërisë. Nëse un vjet dhe fatura, domethënë, pavarësisht se është shtet apo individ, nuk ka rëndësi. Absolutisht, domethënë, ashtu si mbrohet e drejta e individit, edhe ajo që mundohet të bëjë shteti është të shpërblej këtyre individëve. Por nëse unë do vjedh, ose shumë vete të tjerë do vjedhin në këtë rast, dhe fatura, dhe më thonë, njerëzve tjerë do pagunin më tepër, atëherë unë i hynë hak shumë vete tjerë. Dhe nga anë fetare, kjo është konsideruar si gjuna, kjo është konsideruar si mëkat. Pra, nuk lejohet, dhe më thonë, pavarësisht, unë po i vjedh një individi, apo po i vjedh shtetit. Se vetë vjedh e shtetit, është i hynë hak edhe shumë vetëve tjerë. Nëse unë do i vjedh një personi, qoftë edhe 100 lekësh, përse i do jem hajdut, po do kem vjedh një person. Nëse do i vjedh një diçka që është pronë publike, si që është edhe energia, që me ato të ardhura, përse i do më thonë, këthejnë të njerëzit e të individet tjerë, qoftë në rrugë, qoftë në shkolla, në shërbime sociale tjera, atëherë unë nuk i kam hyrë në hak një personi. Pra nuk i kam bërë padrejtësi një personi, por i kam bërë padrejtësi një shoqërie, një qyteti, një shteti. Dhe nëse unë të kam marrë ty si Ermir një diçka, dhe mund kërkoj hallallikun, mund të them më fal se të bërë një padrejtësi të tillë, atëherë nëse ne kemi bërë një krim social, si mund të themi, kemi hyrë në hak një shoqërie, e kemi edhe pamundur që të kërkojmë falje edhe shumë veteve të tjerë. Dhe nga ana fetare do të kjo konsideruar si mëkat dhe nga mëkatet e rënda. Qoftë edhe vjedhja e energjisë, qoftë edhe me abuzimi me shumë gjëra të tjera që na janë dhënë. Mirë, tema është e tillë që çështje pas çështjeve biseda mund të bëhet shumë e gjerë dhe njëkohësisht mund të merret shumë minuta, por minutat e kemi të kufizuara. Dhe unë si pyetje të fundit do rezervoja diçka tjetër, ajo që ka të bëjë me impresionet e tua gjatë këtyre viteve që jeni mifti Gjirokastrës. Ju jeni nga Kavaja apo jo? Si ka leshin futbolistin, e keni lidhje me të? Kemi kushëri, bijem kushëri me futbolistin. Mirë, sepse edhe ai është bërë pjesë e jetës sonë publike me emrin e tij dhe me atë aftësi si futbollist. Çfarë impresione keni nga ky qytet? Çfarë u ka bërë përshtypje? Sa vjet bëhet në Gjirokastër? U bëra 2 vjet e gjysmë që shërbej në këtë qytet. Po, impresionet mund të merr edhe për një ditë, edhe për një orë që qëndron diku, edhe për pavarësisht kohës. Unë u bëra 2 vjet e gjysmë që qëndroj në Gjirokastër. Edhe para se të vijë në Gjirokastër, kishë ngjuar për kulturën e këtij qyteti. Pra një nga qytetet në Shqipëri që janë të kulturuara, është edhe Gjirokastër. Për shumë, domethënë, edhe për arkitekturën, për shumë gjëra të tjera pa të dëgjuar për Gjirokastrën. Dhe erdha domethënë me këto impresione që do shkoj në një qytet ku do kem njerëz të kulturuar. Dhe nuk u zgjënjeva nga ky qytet. Pra, përkundrazi, i shtohet më tepër, domethënë, ato impresionet e mia për këtë qytet, me njerëzit, me kulturën e njerëzve.
me respektin që ato krijojnë kur shikon një njerëz, qoftë edhe të një besimi fetar, qoftë kur i themi që jam përfaqësues i një feje. Domthonë vetë respektin e njerëzve, vetë përshëndetjen e njerëzve, vetë ngrohtësinë e njerëzve më bëri përshtypje domethënë. Edhe nëse largohem domethënë nga ky qytet, largohem përshtypjet më të mira. Dhe unë shpresoj që ju të keni jetën e gjatë, keni shëndetin, të mbrini vitet, si thua, të pleqërisë, të keni familje të madhe, të keni nipër dhe mbesa, dhe ato në netët e ftohta të dimrit të ulen pranë dhe të thonë, gjyshi, na trego pak për vitet kur ishe Gjirokastër. Sepse edhe unë, gjyshi tim, i thoja dikur, më trego pak për vitet kur ishe në Korçë dhe në Pogradec jetoj. Sepse ka qenë me detyra atje. Kështu që besoj një impresion të tillë të jetë pjesë e kujtimeve dhe e rrëfenjave që ju mund t'ju bëni pasardhësve tuaj. Ledjan Cikalleshi, mufti i Gjirokastrës, faleminderit që të kisha në odën e miqve. I falenderoj edhe unë për ftesën tuaj dhe që isha pjesë e odës së miqve të këtij qyteti. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ishte ky emisioni i sontëm Oda e miqve. Me mysafir, myftijun e Gjirokastrës Ledjan Cikalleshi. E falenderojmë atë, ju falenderoj ju që na keni ndjekur, bashkë miru takofshim në emisionet të tjera.